Organi akuzës ka kërkuar ekspert nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të vërtetuar autenticitetin e videos Meta Prifti, ndërkohë që ambasada amerikane në Tiranë ka reaguar për këtë video duke deklaruar se do të kryejë ekspertizën e saj. Ambasada thekson se ditën e premte ka marrë një kërkesë për ekspertizë nga organi akuzës. Ekspertiza duhet të tregojë vërtetësinë e videos, ndërkohë që ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës deklaron se është duke shqyrtuar kërkesën. Specialistët e Birosë Federale Amerikane të Hetimit të FBI-s do të ekspertojnë këtë video. Pala Amerikani është përgjigjur pozitivisht kësaj kërkese për hetim. Specialistët Amerikan pritet që të vinë në Shqipëri brenda pak ditve dhe do të nisin hetimin dhe në praninë e prokurorëve të njësisë task forces. Nga deklaratat e ish-ministrit Prifti, materialet originale të videos ndodhen në zyrën e tij. Kështu do të vërtetohet nëse në këtë material ka patur ndërhyrje. Burimet të prokurorisë së përgjithshme kanë bërë me dije se e kanë rreshtur hetimin deri në përfundim të ekspertizës teknike. Prokuroria bërë me dije se nëse vërtetohet videoja, do të thirren për të dëshmuar në organin akuzës personat pjesë videos, konkretisht ish-ministrat Meta dhe Prifti.